Demarkacioni nuk u ratifikua. Bile u idia për caktimin e kufirit ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi, as nuk u hodh në votim. Me gjitha zhvillimet e sëmërkurës në kuvendin e Kosovës, kreu i qeverisë Ramush Haradinaj nuk po ishe pa rezultate. Pas mbledhjes së qeverisë, ai vlerësoi se u bë një hap para drejt kalimit të kësaj marrëveshjeje. Pra, sot një pjesë e punës ndodhi, aja e komisionit. Mendoj se është një punë më pak për ditën e radhës. Por Haradina i shtoi se faza e sigurimit të mbështetjes së mjaftueshme për të kërkon kohë, marr parasysh faktin se atë nuk do të votoj lista serbe, pa deputetet e së cilës nuk arrijnë 2/3 të votave të nevojshme. Shqyrë jemi marrë vesh shqiptarët, veshej do të merën vesh edhe në komunitetet, me to që kanë vetë. Më rëndësi është që kjo zgjidhje për kunder faktit që është e kritikume edhe shprehen dyshime në këtë zgjidhje, indegjaj deputet e kolegë, vërtit ka përmbajtje kjo zgjidhje. Ai foli edhe për takimin me këta të fundit, por edhe me presidentin Hashim Thaçi e kreun e kuvendit Kadri Veseli, për të cilat tha se ishin rutinore e jo me ndonjë arsye të veçantë. Shefi ekzekutivit tha se përmbyllja e demarkacionit është afër, por nuk dha ndonjë datë të caktuar. Do të jemi shpejt informuar që çështja e detës beshaj me votat e duhura. Veç këtyre deklarimeve të kryeqeveritarit, në mbledhjen e sotme, ekzekutivi aprovoi edhe 14 pika të rendit të ditës.